Do të ndalemi në një tjetër temë dhe do të flasim për faktin që targat e Kosovës tashmë do të njihen nga shteti serb. Po si do të ndikojë kjo në raportin mes dy vendeve? Por nga ana tjetër, nga 1 janari i vitit 2024, kemi dhe liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Një deklarat e fundit e kryeministrit Kosovës Albin Kurti në lidhje me Serbin që po përgatit luftë sërish ka ngjallur diskutime dhe shqetësime. Ndjekim një insert dhe më pas diskutojmë në studio. Nga 1 janari vitit të ardhshëm, Serbia do të lejojë lëvizjen e makinave me targa të RKS të Republikës së Kosovës nëpër territorin e saj. Aktualisht, qytetarët e Kosovës që lëvizin nëpër territorin e Serbisë me targa të Kosovës mulojnë pjesën ku shkruhet RKS me letër ngjitse. Vendimi u publikua nga shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë Petra Petković në një konferencë për shtyp në Beograd, gjatë së cilës tha se me këtë vendim, Serbia po respekton marrëveshjen e arritur në vitin 2011 në Bruksel për lëvizjen e lirë dhe lehtësimin e lëvizjes së makinave për serbët e Kosovës. Zyrtari serb ka theksuar se vendimi i sotëm do të jetë një shtys shtesë jo vetëm për Ballkanin e Hapur, por do t'u lehtësojë jetën serbëve të Kosovës, pasi ata përdorin më së shumti vend kalimet kufitare, duke ironizuar edhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin. Nga ana tjetër, Kurti ka komentuar vendimin e Beogradit për të lejuar qarkullimin e automjeteve me targat zyrtare të Republikës së Kosovës, duke thënë se ky vendim i Serbisë vjen vetëm për të ulur presionin e Bashkimit Evropian për zgjedhjet jo të rregullta dhe jo demokratike që u zhvilluan pak ditë më parë në Serbi. Një lajm tjetër i mirë për Kosovën që nis zbatimin nga 1 janarit është edhe fakti se qytetarët e Kosovës do të udhëtojnë pa viza në vendet anëtare të zonës Schengen të Bashkimit Evropian dhe në Zvicër. Kosova e ka shijuar para 6 dekada shijen e udhëtimit pa viza në Europë, atëherë kur nuk ishte zonë Schengen, prandaj ata e dinë më së miri se çfarë rëndësie kënaqësia individuale e krenarie kombëtare është i rikthesh në atë lloj statusi. Jemi në studio tashmë për të biseduar me zotin Ledion Krisafi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirë se vini në studion e Jetë Shqiptare. Mirë se vini. Përshëndetje. Për të nisur dhe për të folur në lidhje me atë marrëveshje të nënshkruar në Bruksel në vitin 2011, së fundmi Serbia ka vendosur të respektojë lëvizjen e targave të Kosovës në shtetin e saj. Sa i rëndësishëm është ky vendim edhe ju si e keni parë? Është një vendim shumë i rëndësishëm në fakt, dhe në një farë mënyrë ishte i papritur, duke qenë se edhe vetë fushata zgjedhore në Serbi ka qenë fushatë shumë e ashpër kundër Kosovës, që nuk e njohim kur, nuk do të lejojmë kur të jetë pjesë e OKB-s. Por është një vendim shumë i rëndësishëm sepse në praktikisht Serbia njeh simbolet e Republikës së Kosovës. Nuk është hera e parë që e bën këtë gjë. Në 2022-shin ka njohur letërkëmbimet e Kosovës. Ka njohur prefiksin e Kosovës, ka njohur që ka një gjykatë kushtetuese në Kosovë, sepse serbët e Kosovës janë pjesë e gjykatës kushtetuese. Pra është të gjitha këto veprime në një farë mënyrë tregojnë që praktikisht thua de facto Serbia e ka njohur Kosovën, por zyrtarisht nuk e njeh, sepse në momentin që njeh simbolet, njeh letë njoftimet e tjera, thotë që e ka njohur dhe sipas kushtetutës serbe, Kosova është një krahinë e Serbisë, sipas kushtetutës. Në drejtën ndërkombëtare, një krahinë nuk ka as targa, nuk ka as gjykatë kushtetuese, nuk ka as letër njoftime të tjera. Pra, thash praktikisht e ka njohur, por zyrtarisht nuk e ka nuk e ka njohur dhe vërtet ta njohin në tërësi. Por mendoj që pra kjo nuk është një shenjë që mund të sjellë një njohje ose një përmirësim të raporteve të marrëdhënieve. Të gjitha këto veprime që thash kanë bërë këto vite kanë sjellë një lloj përmirësimi për te retorikës që është nacionaliste e ashpër atje sepse është për konsum të brendshëm me gjithë në Serbi. Në veprimet e konkrete Serbia thua praktikisht e ka njohur. Por dhe vendimi i fundit lidhet me diçka tjetër që për Serbinë është shumë e rëndësishme, krimi i asocionit bashkisë komunave serbe në Kosovë. Dhe ajo që bëri me këtë vendim në mënyrë ja kaloi topin si thua Kosovës, sepse para Bashkimit Evropian tregoi që un po e përmbush marrëveshjet. Por që Kosova nuk pa ka përmbushur akoma marrëveshjen që kanë shkruar 2013 për krimin e asocionit. Po në fakt çfarë pritet nga ana e Kosovës? Sepse Albin Kurti në fakt ka deklaruar që ka pritur respektimin e përmbushjes nga ana e Serbisë dhe më pas do të veprojë. Shko, vendimi është, thuash, deklarata e Kurtit është e drejtë në një farë mënyrë, por historia ka treguar që dhe vendime të tjera, letë njoftimet, prefiksin e tjera, Serbia i ka pranuar. Nuk se ka, në momentin që e ka miratuar, zbatuar. Për mund të shkosh sot në Serbi me letër njoftim të Kosovës dhe të pranoj, nuk të kthen njerëj askund, as në Kufi, as në Beograd, as dikund tjetër. Prandaj i ka pranuar, po u mendoj që Kurti në këtë moment ka dashur të fitojë kohë deri diku, sepse Kosova tani ka detyrën e para të njohë targat e Serbisë, që nuk i ndaloj, ka qenë një problem shumë i madh, qoftë mbani më para disa muaj dhe vitin e kaluar. Dhe e dyta që presionin e madh e ka mbi asocionin.
sepse Serbia ka dalë para Bashkimit Evropian si shteti që i zbaton marrëveshjet. Po, ne e bëm hapin, kështu që ne e bëm hapin, kështu që është rradha juaj për të bërë asociacion. Dhe Kosova ka pasur 10 vite, sot jemi në fund 2023, ka pasur 10 vite mundësi për ta bërë asociacionin. Mund ta kishte bërë në çfarë lloj mënyre që të kishte dashur, nuk e ka bërë. Megjithatë ka patur një reagim Elona sepse ka patur Petar Petković, shefi zyrës për Kosovën në ekzekutivin e Beogradit, ka thënë kjo nuk nënkupton njohjen e pavarësisë Kosovës apo antarësimin e saj në OKB, thjesht një hap i radhës. Është mënyra se si thuash e formulon qeveria e Serbisë. Edhe kur njohu letë njoftimet e Kosovës, po të shkonin në aeroportin e Beogradit, për shkakun shikonin çata bletë mëdha që thotë që ne njohim letë njoftimet e Kosovës nga data kaq, por kjo nuk do të thotë që ne njohim pavarësinë e Kosovës. Është qartë. Pra, thënë praktikisht, në momentin që ti njeh simbolet e një shteti tjetër, do të thotë shteti tjetër e ke njohur. Por është një mënyrë se si Serbia mundohet ta thuash ta fshi ose ta mbuloj atë faktin që praktikisht e ka njohur simbolet. Para popullit vet vjen me idenë që ne kemi njohur këtë gjë në bazë të marrëveshjeve që kemi bërë, por nuk kemi njohur pavarësinë zyrtarisht. Pra thjesht është çështje formulimi, çështje teknike që bën qeveria e Serbisë, por nuk se ka ndonjë vlerë konkrete. E qartë. Më bëri përshtypje në nisje të bisedës suaj fakti që përmendët se nuk pritej kjo marrëveshje, të paktën jo në këtë moment. Mos ndoshta ndikojnë edhe trazirat pas zgjedhjeve të mbajtura së fundmi në Serbi? Nuk pritet zbatimi me gjitha, nuk mendoj që ka lidhje me trazira siç tha zoti Kurti, sepse në rast të tjerë bie që trazirat të shtohen. Sepse nëse një target e Kosovës do thotë që ata që nuk duan që të njohin Kosovën mund të hidhen në protestë në fa mënyrë. Nuk ka lidhje drejt për drejt me po me çfarë lidhet ky vendim i papritur në fakt? Ka lidhje me atë që Serbia del para Bashkimit Evropian si një vend që zbaton marrëveshjet. Kjo është një pikë që Vučić ka përsëritur vazhdimisht. Ka thënë që marrëveshjet që kemi nënshkruar me Kosovën i kemi zbatuar. Ndërkohë që Kosova ka thënë ka një marrëveshje, ka një pikë shumë të madhe të marrëveshjes që nuk ka zbatuar, që është asociacioni. Pra në mënyrë i kalon, është një lojë, absolutisht një lojë shumë e sofistikuar dhe e mirë duhet se në Beogradit për të bërë pak dhe për dalë si ka bërë shumë para Bashkimit Evropian për të kaluar topin Kosovës. Në këtë moment tash Kurti duhet të rregohet më fleksibël. E para duhet të njohë targa dhe dyta duhet të fillojë ta marrë seriozisht zbatimin e asociacionit, sepse gjithë vëmendja, gjithë thuar dritat janë mbi të në këtë moment, nuk janë i Vučić. Është qartë. Po ndërkohë si e keni parë dhe deklaratën e Kurtit që Serbia po përgatit luftë dhe trazira të tjera në Kosovë. Luftë në kuptimin e thuash e mirëfirë të fjalës nuk mund të ketë Kosovë, sepse NATO është në Kosovë. Po. Dhe është bërë shumë e qartë edhe para një muaji ka qenë zëvendës sekretari amerikan i shtetit Jim O'Brien, i cili deklaroi që dyja palët, cilado palë që krijon probleme në Kosovë, përballet me NATO. Pra luftë siç kemi parë në Ukrainë, ku diun Izrael, në Palestinë tjetër nuk mund të ketë Kosovë. Në Kosovë ekziston rreziku incidenteve si ai i Banskës, në fund të shtatorit. Po. Ku humbi jetën edhe një policë Kosovë. Të cilat shtyhen nga Serbia me të gjitha për të krijuar kaos, pasiguri dhe për ta shtyrë sa më shumë të jetë mundur procesin e një filmosje të marrëveshjes franko-gjermane që është marrëveshje e ofrit. Në këto momente Vučići dhe Serbisi duhet që minimumi ta shtyrë dhe në zjet amerikane. Me shpresën që Donald Trump mund të rikthehet në pushtet dhe mund të marrë një marrëveshje më të mirë se ajo që ka në këto moment në tavolinë. Pra Vučići duhet që të gjejë çdo mënyrë të mundshme ta shtyrë sa më shumë të jetë mundur kohën. Vitin e kaluar e shtyu me bojkotimin e zgjedhjeve, shtyu me marrjen peng të tre policëve, shtyu me Banskën, kështu që edhe këtë vit prisin diçka të ngjashme, sepse qëllimi është ta shtyë deri në nëntor që janë zgjedhjet amerikane. Po ndërkohë si e keni parë pozitën e Vučić në Serbi, e shihni të lëkundur, ka pasur protesta? Shiko, Serbia nuk ka pasur problem me zgjedhjet. Unë kam ndjekur me vëmendje fushatën në Serbi dhe këtë radhë kam përshtypjen një Vučić ka qenë friksuar. Ka qenë friksuar sepse një pjesë e madhe e sondazhëve thoshin që ishte më ngushtë se herë të tjera. Beogradi ka dalë 38% 35 për partinë pushtet. Por është një qytet që zgjedhjet e kaluara kishte ndalë 50-60% partinë pushtet. Pra diferenca mes dy palëve është ulur. Dhe fakti që Vučić ishte i friksuar kësaj radhe ka bërë të shkojë në pikën që ka bërë zgjedhjet këqija. Ka bërë ndoshta zgjedhje më të këqija që ka bërë Serbia 20 vite të fundit. Thash Serbia nuk ka pas kur probleme me zgjedhje. Dhe kur ne kemi pas probleme me zgjedhje, ata bënë zgjedhje normale, demokratike, të ndeshme, i numëronin shumë shpejt të zgjedhin për 24 orë ditë rezultate. Kësa radhe dyshohet që kanë mbushur kutit, dyshohet që kanë sjellë njerëz nga Bosnia Hercegovina, nga Malizi për të votuar, që s'kishin lidhje dhe jemi në këtë situatë ku jemi sot. Pra Vučić është thuash është thyer një pjesë e asaj strukture që ka ndërtuar në 10 vitet e fundit. Nuk mendoj që është tërësisht i rrezikuar, sepse ka fituar zgjedhjet, ka fituar goxha thellë, le të themi, dhe unë nuk mendoj që edhe sikur të ishin zgjedhje totalisht të ndeshme, nuk se do humbiste, por rezultati do ishte pak më i ngushtë se këto që janë.
Por është një personazh në tërësi, majsa i njohun serbinë, mendoj që e njoh mirë, është një personazh i dashur për serbët. E para sepse ka rikthyer vëmendje tek ekonomia, gjë që nuk ka qenë, investime në ekonomi, autostrada, hekurudha e tjerë, gjë që nuk ka qenë më parë. Dhe dyta ka mbajtur një qendrim të fortë ndaj Kosovës. Është shumë e rëndësishme Kosova për publikun serb. Do të thonë publiku serb nuk është gati të heqë dorë nga Kosova. Pavarësisht se praktikisht Serbia nuk ka asnjë lidhje më me Kosovën. Dhe të bëjmë një parashikim në aspektin diplomatik të çështjes, si do të vijoj të vazhdoj situata, do të ketë një reagim pozitiv të anës qeverisë kosovare ndaj vendimit serb? Gjëja logjike në të rast është bëmë mirë të ketë. Kjo është ajo që do të themi që bëmë mirë të ketë, sepse nuk mund të ketë më fleksibël, thatë ju, po. Duhet të jetë absolutisht më fleksibël. Kjo është një gjë që i mungon përgjithësi qeverisë tanishme të Kosovës, si janë shumë idealistë, listuash, ose janë shumë dogmatikë në politikën e tyre të jashtme. Mundohen të arrinë më të drejtën, por në politikën e jashtme duhet të jesh realist. Dhe ajo që do të bëjë Kosova është të heqë presionin, duhet të jetë mbi Kosovën. Ajo që ndodhi vitin e kaluar, ose këtë vit, nuk ardhur akoma viti tjetër, është që presioni ishte më shumë mbi Kosovën sa mbi Serbinë. Dhe ishte për shkak të veprimeve të vetë qeverisë Kurtit. Pra këtë presion duhet ta heqë nga Kosova. Gjëja parë që do të bëjë është të njohë target, Serbia do të zbatojë vendimin, thash nuk ka diskutim fare do të zbatojë. Dhe dyta është që Kosova duhet të punojë sa më shumë të jetë mundur për bërjen e asociacionit. Sepse Kosova asociacioni duhet ta kishte bërë vetë. Dhe në momentin që e bën vetë e bën me kushtet e tua. Nuk lejon që të tjerët të vendosin kushtet. Nuk do ta bëj Serbia sigurisht, por mund të vinë një moment që ta bëj Bashkimi Evropian. Dhe kur e bën Bashkimi Evropian nuk ke më të drejtë të as të ankohesh, as të kesh thuash kundërshti, sepse ke 10 vite kohë për ta bërë asociacionin. Pra kjo është e rëndësishme për Kosovën të rregoj që dhe ajo mund të zbatoj marrëveshjet. Dhe besoj që viti 2024 do të jetë mirë për Kosovën, ka dhe liberalizimin e vizave që nga 1 janari, kështu që qytetarët mund të lëvizin të lirë. Zoti Kersafi, shumë faleminderit që ishit me ne. Ishte kënaqësi. Në Jetë Shqiptare. Faleminderit. Do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë të shkurtër me reklama dhe rikthehemi.